për identitet dhe dinjitet u protestuan në Bujanoc. Beogradi vazhdon me avazin e vjetër, ti trajtoj shqiptarët si armiq, si popull të rendit të dytë, i cili nuk meriton pjesëmarrje institucionale, duke mos ju njohur diplomat dhe duke pasivizuar adresat, u tha për qindra protestuesve që ju përgjigjen thirrjes së Këshillit Kombëtar Shqiptar për të kundërshtuar diskriminimin e mëtejm të shqiptarve në Serbi. Jemi këtu sepse qeveria qendrore në Beograd po refuzon të respektojë të drejtat tona, po refuzon të reintegrojë në organet shtetërore në mënyrë të drejtë dhe barabartë, sepse nuk ka njëjtë diplomat, por refuzon të respektojë tre marrëveshjet e nënshkruara me profesorin shqiptar të ndërmjetësuara me Beogradin, 2001, 2009, 2013. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzat Lutfio tha se nuk do t'i ndalin protestat deri në plotësimin e kërkesave të tyre për trajtim të barabartë. Na mashtruan, gënyen, nuk ka shpresë, madje askush nuk na rekomandon të shpresojmë. Nuk kemi kohë për marrëveshje të reja. Çdo ditë e humbur nënkupton vjetra kuadra të humbur. Nuk do të heshtim. Jemi shumë të vendosur. Fjala ju dha edhe një profesori të gjuhës shqipe. Por në ndalohet historia si lënë, e libri historisë të tekst në të cilin përshkruhet e gjithë e kaluara shqiptarë. Por në mohohet e ndalohet geografia si lënë, e teksti i geografisë si libër, përshkak të përshkrimit teritorial e përshkak Kosovës shtetë. Duke konsideruar se drejtat kolektive të pakicave... Në fund të protestës u lexua deklarata e përbashkët për mes të cilës i kërkuat bashkësisë ndërkombëtare të bëjë trysni Serbisë të ndalë diskriminimin e shqiptarve, ndërsa Beogradit të respektojë marrëveshjet e nënshkruara me përfaqësuesit politik të shqiptarve.